a kemi një loj e, ftohje e të Amerikanve, ose më sakte kanë pari që këta nuk, nuk, jan, nuk janë ata që prisnin, klasa politike kosovare? Nuk mendoj se ka një ftohje. Ka një pak najsi ndaj disa liderve politikë në... Dhe kjo nuk do të thotë, sepse shtetë bashkuarët Amerikës janë në mënyrën më t'jarë zakonshme prezent në Kosovë, janë kontributorë. Jështë e gjinë se mundrojmë prapë. Urdro? Jështë <laughs> e gjinë... Pa tjetër. Êshtë <laughs> përcaktuar. Ka deklaratat të dy ambasadorve Amerikanë në hapsirën shqiptare, edhe në Tiran, edhe në Prishtinë. Dhe thuet dhe mënyrë, jeni pjesë e interesi strategjik të shtetëve bashkurat Amerikës. Dhe vetë ambasadorja jurikim në Tiran, pardjea dje atë kishe një citim shumë të bugur, ta që miqësia jonë tha është e përhershme dhe insistimi jonë për fuqizimin e është strategjike. E tha për fuqizimin e institucionëve e strategjike. Që është lehtësisht e kuptoshme, e kuptushme. Pra ndajt e lëvizin, ka dy gjëra që besoj janë pjesë e gabimeve. Mungesa e përbojës duhet të pranojmë. Ne emi shtetë 106 vjeqarë, 108 vjeqarë përshkojmë dhe bëjmë gabime shpesh të papashme jo një klasë politike e krijuar në pakohësi në kuptimin e pamihaftu shmëris, kohore të, të përvojës. Ajo që nuk i falet përfajsimit politik në Kosovë, dhe në rrasin konkret në Pristinë, ka të bëjmë me atë që ne, këtë gabime ka bërë shteti shqiptar, kryesisht në fillim të viteve nëndhjet. Duhet ju s'jelë në bëmëndje një ide të krijuar atere për ndërtimin e një platforme të strategjistë kombëtare që presupozon një platformë e cila do të jetë referencë për zhvillimin perspektiv të demokracisë dhe të shtetit shqiptar dhe institucioneve shqiptare. E mbaj mend nëse ishte me profesor Qosen e me Kadaren me emrat që më eminent të përfaqësimit publik u dështua u sabotua nga klasa politike kjo ide. Fatkesish kjo ide nuk lijet të formësohet edhe në Kosovë edhe pse vetë kryetari i Akademisë së Shkencave Aktuale, shkrimtari i ënor, e ka hedh, e ka rrisëllën në vëmendje. Dhe ç'do të them me këtë? Aktualisht lidershipi politik i Kosovës duhet të pranojë një platformë e cila thjesht strategjike. Po pra E të ka kare, si e si ide. Sa bërë një artikull ku i lëshohi qeveri shqiptare me të gjatë e me shkuba. I, I lëshohi sepse se është gja, e një qatë, është tjetë e është e refleksion, unë për plasë tani për tjetër. e gjatë. Një, unë qera, qera ta platformë mund të bëshku të jo, të jo, të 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 është një refleksion i aktualiteti, të, se kam prasj, po për një që për është Edhe, të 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 diametralisht të kunder ta, mi dis njërës forë që vjenë në qeverisje dhe forcës tjetër, se djetë është interesi shtetëror në mes dhe prijedoj dhe interesi komtar. Që kjo nuk mund të diskutohet. Albini këtë gabim bëri, prandaj ndaj dhe edhe këtë koso, dhe e bëri këtë gabim sepse detyrojë jashimi për shkak të asaj që quetë protagonizmi i lidjeve individuale që vendosi përmashësi se kështë e përfajsin si presidenti Republikës. Dhe kështë e problemi që e dasoj aqë thellë dhe e radikalizoj skenën e brëndshme politike në Kosovë. E dyta që nuk është ekonomia, interesi për ekonomin. Dhe ekonomia ka përcaktime. Shqipria nuk mund të jetë partneritet në kuptimin tradicional, një shtetë partner. Jo, jo, nuk jemi shtetë partner, lesë është temin, e ne, ne duhet jemi të me njëri tjetëri. Jemi vetë vete, e ka thënë Naimi, vetë he, vetë vete, e ka thënë. Dhe këtu është qështja, në qësë e ka një pretendim për koston e pagesës e rrugës, nuk duhet të abëjmë atë se këtu është populizmi të vretë të shkatron. Nuk të mund të bëjmë populizm me ekonomi në kontarit. Nuk të mund me ekonomi në kontarit. A vun taksën 100% ajo me gjitha dhe bilansin, kërësore tax... kishin vazhdojnë në kishin ajo... me sërbim. Kërësore kishin vazhdojnë pra, unë zbje në këtë populizm. To janë populizm që dhe të... Unë për të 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 se qëfar kanë në qeveria e më pashme, as nuk është në gjendje të të thotë. Ure më ka zhjur problemin e patatëve të kukësit ku do qënë. E kini vërre që edhe protokollet nuk na i vënë vë në dispozicion, se mund të ketë ripërsëritje të shkresave. Dhe janë buda allëqe. Ky është një, dhe problemi tret, që është pjesë e strategjisë, a i që që të unitaritet. E qeveria e Kosovës për thua. Ga të dhja nuk, palën, mose, njama, njama, Gatë dyja palë, no, se ky është gabimi. Gatë dyja palë. Shikoni që andot, gabimet që ka bërë në këtë periudën e demokracisë Shqipëria, duke si kur po injektojnë dhe në Kosovë, por i përsërit e në aty. Ja. Vakumi institucional që, që u zjatë në tre vjetë në Shqipëri, po, po projektojnë në zgjedhjet e parakoshme që po bënë Kosovë. Sander. E di qëfar do të ndodhi me këto zgjedhje, se Së eksiston dhe dhe problemi. Eksiston problemi. Sot për shëmbëllë, në rolin institucional që ka presidentja në detyrë, do të krijoj probleme për qeverinë e ardhshme që prit nga rezultati. Prandaj than ata. Po ka dhe ka e dyta, se ka dhe. një diskutim sot. Do rish so. president apo do bëhesh kandidat? Po pikërisht pra. <laughs> dhe këto janë të njëta gabime që ne i kemi pro i parë dhe i kemi dhe, po projektojnë si të tilla edhe në ardhmërinë e afërt të Kosovës.